Aty nuk funksionon, nuk është emri shtet. Po ta një fet duket sikur është shtet, por është një pjesë autonome e një përkatësie fetare. Atëherë, edhe sot kryegjyshata botërore e gjithë hapësira që ka ku është qendra, është një zonë autonome. Atje nuk ka legitimitet hyrje as policia, as një lloj administrate dhe as një lloj strukture tjetër e cila është jashtë konturëve të kësaj pavarësie komunitare të cila ka kryegjyshata. Përveç se në rastet kur kemi pjesë të ekstremistave brenda, siç është në Vatikan, se edhe në Vatikan, pavarësisht se kjo zonë e caktuar i përket katolicizmit, kjo është zonë që monitorohet nga policia dhe shteti italian dhe ligjet e shtetit italian. Nuk ka atje kod penal i shtetit Vatikanit, kod penal i procedurës penale, kod disa konvena ndërkombëtare. Atëherë është e përcaktuar thjesht, nëse neve do ta bëjmë këtë, unë them që kjo do të jetë pjesë e një... Jeni pro apo kundër? Shiko, unë e kam shprehur mendimin tim dhe e shikoj deri në pikën që unë do të shikoj draftin për balë, që ta lexoj fix, atëherë jam pro apo kundër, por në këto momente, nga kjo çfarë është afruar, duke bërë paralelizmin e pjesës së Vatikanit, pse jo mos ta kemi dhe ne një incoming të tillë. Pra, sepse Mundit bëhet papa. Një sekond, me fjalë, tani shu si është historia. Faktikisht papa. Një sekond, ai edhe tani është në rolin e babait të madh, për sa i përket besimit të bektashinjve. Krye qendra botërore, krye gjyshata është në Tiranë, e kemi fatin e madh, përsëri. Dhe ajo që unë e shikoj me pozitivitet këtë situatë, është që, më falë, është që ne duhet jemi më të përmbajtur për para se të flasim para diçka që nuk e kemi akoma për të propozuar. Pra, kemi vetëm një mendim, kemi vetëm një ide dhe asgjë të shkrytë dhe apo të propozuar në një draft e tjera tjera. Pra, kjo që të bëhet është një ka shumë vazhdimësi. Tani ku jemi me pjesën që dhe thonë, jo do bëhet shtedi, jo doli pashaporta, këto nuk funksionon fare më. Nuk ka lidhje fare, dhe Vatikani sot, vesh Vatikan, që është teritori italian, me pjesën autonome, dhe kjo selje e shenjtë, është një lojë si selje e shenjtë e patriarkanës i kanë ortodoksët në Stambol, janë të përcaktuara. Edhe patriarkana ruse e ka pikën në Stambol, pa çka se është më e madhe e tjera tjera, asushës që ka, si që shmeka për muslimanët, ashtu do tjetë edhe pjesa e bektashimi që kemi fatin neve që ta kemi në Tiranë. Tani se kush janë bektashi, edhe unë nuk e njoh historinë që mund të merrem me këto pjesët e kulteve. Tani, ku duhet të dalë? Unë e shikoj në aspektin të përfitimit të shtetit, të vëmendjes së shtetit. Unë e shikoj në aspektin që kur vën gjithë ta miliona e miliona njerëz që vënë në Mekë dhe presin bileta nga 5000 euro për të vajtur në Mekë, me fjalë një incoming i tillë, pse mos a kishte edhe Shqipëria, por brenda rregullave dhe ligjeve që ka shteti shqiptar. Pra unë nuk shikoj humbje të territorit se pjesa e kulteve, si pjesa katolike, ortodokse dhe bektashiane, kanë edhe muslimanët, kanë të gjithë tokat e tyre. Kanë pronat e tyre. I kanë marrë një pjesë, i kanë marrë një pjesë në proces, duke i marrë. Problemi është ky që neve duhet jemi të përmbajtur para se të japim një mendim, pa patur një propozim. Fakt, ne mësuam gjuhë anglisht, nuk e mësuam gjuhën tonë, pra ndaj mba se jemi shiko, në patë të nëzirë, problemi, se mund tjetë dhe kjo pjesa, sepse... Shiko, ti mund të nëzirë, shiko, të edhe një, unë jam ortodoks, unë i përkas, një besimi ortodoks, dhe unë nuk e shikoj asë gjithë të keqe të promovohet një besim fetar brënda regullove njërzore. Dhe kjo është ajo esencialja tek mua, sepse besimi fetar është ndërgjegje. Unë sot jam ortodoks, nëse se mund të bëhem musliman, mund të besoj nesër edhe te bektashin, por duhet të dish që neve edhe pse jemi ortodoks, nuk kemi rritur me frymën që ky është ortodoks, ky është katolik. Pra neve këtë pjesën e bashkëjetesës që kemi, ne kemi gjën më të mrekullueshme dhe kjo është pasuria e vetme. Ndërkohë që ka që dje,
fillojnë tani dalin lloj-lloj, fillojnë hedhin batutën mbi Bektashin. Ndërkohë që Bektashin janë njerëz të përkryer, pa anashkaluar dhe pjesën e miqve të musliman, katolik, edhe të tjerë, po nuk mund të tani të thuash se ta thuash që këta ishin dikur muslimani për zum neve, jo kështu. Do të thonë fakt shpend. Ju këtë lajmin për shtetin. Unë jam në një tavolinë i ulur me dy miq ortodoks dhe vetëm musliman Bektashi. Vetëm nga feja familjes, nga tradita e tjerë e tjerë. Kryegjyshatën e vizitoj shpesh, sepse veten teqe për pastrimin tim shpirtëror. Aty e shofun, dikush e shikon te xhamia, dikush e shef në kishë, dikush në sinagogë, e tha shumë bukur avokate, qofse ka ndonjë gjë më të bukur në kombin tonë, është që neve nuk kemi rritur ti ortodoks, unë jam katolik, ti jemi musliman, të kemi urrëtie për njëri tjetrin. Edhe shkëmbejmë misim me njëri tjetrin, pra marrim dhe japim, nuk e shikojmë ato ndasit fetare. Problemi është, si tu është, jo të mos e gëzoj statusin e veçantë, sepse është me të vërtet fat shumë i madh, që selia e papatit Bektashinve, si që është papa për katolicizmin që është në Romë, Vatikanit, ta kemi dhe neve, ta kemi fatin, sepse është kryqëshata botërore Bektashinve. Edhe kemi një pelegrinazh në malin e Tomorit, i cili numëron 2 milion njerëz, cilët e ngjisin malin me këmbë, me makina e tjerë. Me sakrifica. Me sakrifica bëjnë kurban. Problemi është trajtimi politik që do t'i bëhet kësaj. Një, nga klasa politike e inkriminuar dhe dekadente shqiptare, që duhet përfshihet fare, E dyta, duhet me pa politikisht se si do veprojë Serbia me manastire dhe me statuset e veçanta të manastireve në territorin e Kosovës. Nuk i bën dot ato. Nuk e di, kjo duhet parë. Si bën dot fare? Dhe s'ka lidhje, janë duke shkëputur. Duke u nisur nga një lloj haxhixhamilizmi modern shqiptar, fakti që do marrë një status të veçantë kryegjyshata botërore, që të ketë një lloj statusi si Vatikani, mund të ketë pretendime haxhixhamileske. Nuk bëhet. Kudo, shkrit, sepse ne jemi mësuar. Dijon. Pra mund të dalë principata mirëditës tani. Nuk bëhet, më nuk kemi në këtë pikë. Principat, edhe ka gjithë drejtën e botës nëse ka precedent. Unë doqja, më fal, sa të shkëputa dhe të kërkoj ndjes. Unë doqja me vëmendje të gjithë debatet që ndodhin dje. Po mirë se mund të jetë niveli i ulët i debatit. Dijon, dhe ajo që unë më vinte keq, që dëgjoj edhe personazhe të cilët flisnin pa kuptuar komplet thelbi dhe pa parë një propozim konkret. Po se njohim Bektashin. Po si duhet të ramës propozim? Ja një sekond, dje për shembull, është aseti më i çmuar që kemi ne sot, kemi kryer gjyshatën botërore. Po pse nuk u ul? Ja një sekond. Ja po prit më se tani doli si ide dhe dje u hoqi ide që nesër do na vi një iranian. Po patjetër mos edhe në Vatikan vajti një polak, vajti një gjerman. Nëse je brenda rregullave të Bektashizmit, ti do respektosh atë institucion. Nuk kur është përzierë në njërë Vatikani me pjesën e politikës. Unë se kam parë në njërë, përveç se në rrasin që unë e kam kuptuar që pjesa që ndërhyri në pjesën lindore për shëmin e komunizmit, që atje thuhet fix që... Që ka ndërhyri, a ka ndërhyri, që, Edmond. Edhe njërë, për, një sekund, përveç se këtë rras që nuk ishte pjesë e prononcimit të papës, por u mendua që personi e cili adhuronte dhe e kishte lider shpirtëror, Les Valesën, eftoj disa herë në Vatikan, ka qenë pap dhe e shërritur në Krakov, ka dhe vetë kontributin e vetë në Krakov, ka punuar dhe teminjere Kripës, pa. Në atje, ka dhe monumentin brënda teminjere Kripës në Krakov, 20 km, dhe ideja e kësaj është që kur Bektashizmi është një besim fetar, besim është një pjesë e ndërgjegjes shpirtërore, është pjesë e ndërgjegjes shpirtërore. Ta shpjegoj vetë si Bektashian gjë. Okej. Unë flasim nga jashtë të gjithë. Unë di që kam shumë miq ortodoks, kam shumë miq katolik dhe musliman, në përgjithësi jemi të tërë të përzier. Shumë i respektojmë në festat që kemi me njëri tjetrin, urojmë njëri tjetrin, urojmë njëri tjetrin. Dëgjon në besimet fetare dhe këtë unë shikoj vlerën më të çmuar që kanë sot shqiptarët. Absolutisht, kjo nuk diskutohet fare. Dhe vin një moment që neve kemi pjesën që duhet këtu ku e shikoj unë ti kjo pjesë që neve nuk duhet të paragjykojmë këtë hap që ndoshta na favorizon jashmase. Në qoftë se do të bëjë një qendër e madhe pjesë e peligrinazhit të madh. Një
pikë si Meka në Shqipëri, ty do të funksiononte e gjithë. E di si bëhet? Ekonomia shqiptare do të funksiononte në aeroport, do të funksiononte incoming. E para, të gjera, kjo ka një pozitive. Tani që shteti shqiptar. Ja ta mbaroj pak. Do çiko rregull me fjalë brenda kësaj, do. Shteti shqiptar nuk do rregulla. Shteti shqiptar bën çdo çmos që ti shmanget rregullave. Pakën politika. Politika shqiptare kjo është. Do të thonë që e kanë bërë kushtetutën se ti je avokat, e kanë bërë kushtetutën si çorape, nuk kanë ngel njerëj pa ndërhyrë te kushtetuta, pa e respektuar, kjo është fakt. Se diskutojmë për ditë. Problemi është, nuk e kam probleme Iranin.